Rama premton rishikim të taksës progresive për të ardhurat personale, socialistët me plan ekonomik që do të blejt deri në vitin 2030. Opozita thot se taksa e shesh zhvillon ekonomin, bashkë akuzojnë qeverin për keq menaxhim të pandemisë dhe korrupsion me rindërtimin. Një shpërndarja dozës së dytë vaksinave kundër koronavirusit brënda Shkurtit pritet të mbërin edhe 20.000 doza të tjera nga Pfizer. Rëndohet situata nga përmbytjet në Shkodër dhe në Fushkruj, problemet të mëdha dhe në Durrës ku i mbuloj rrugët. Bashkimi Europian e quan hap mbrapa marrëveshjen në Kosovë-Izrael, njohja e Jeruzalemit si kryeqytet bie në kundërshtim me qendrën e Unionit. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Kryeministri Rama premtoi sot një rishikim të taksës progresive për të ardhurat personale. Ai nuk dha detaje mbi skemën e re, por nga ana tjetër e quajti të dështuar programin ekonomik të opozitës. Rama premtoi se plani i socialistëve do të jetë një ofertë për Shqipërinë deri në vitin 2030. Personale si shpremton Partia Demokratike dhe asaj progresive që aplikohet aktualisht, kryeministri Edi Rama i përgjigje duke thënë se të ardhurat personale do të vazhdojnë të tatohen në mënyrë progresive. Angazhimi vetëm për ndryshim do të jetë në një rishikim të përqindjes mbi shumën mbi të cilën do tatohen të ardhurat personale. Një rishikim të progresivitetit për të ardhurat personale me synimin që të jemi më të hapur ndaj nevojës atyre që janë jo në pjesën e sipër më fare, duke mos harruar që 23% që fillon kur rroga është 4 milion e lartë. Do të bëhet pasi lidhje me fushatën elektorale. Ne nuk duam që fushata elektorale dhe zgjedhjet të jenë një arsye për të dobësuar karakterin tonë. Sigurinë të humbja e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit, kryeministri Edi Rama e shete plani pasbatueshëm ekonomik i prezantuar nga opozita. Në tërsinë e vetë, programi i Partisë Demokratike është si karakteri i liderit i dobët dhe pa shtyllë kurrizore. Se cili do tjetë plani ekonomik i Partisë Socialiste, për këtë Edi Rama tha se do tjetë një platformë që shkon për te mandatit të tretë, deri në Shqipërinë e 2030-ës. Ne jemi në kushtet kur nuk mund të flasim me qytetarët për thjesht një program elektoral, po duhet të flasim për një vizion dhe për ecurinë e mëtejshme të punëve të vendit bazuar mbi çfarë është bërë që është krejt e pamjaftueshme për të ndarë me qytetarët bindjen tonë se vetëm ne jemi në gjendje të bëjmë atë që qytetarët duan dhe që ne duam dhe që ditë bashkë duam. Kështu që në më pak se 3 muaj nga zgjedhjet, ku përball ka Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, Edi Rama ndryshe nga Lulzim Basha, siç deklarohet, i qëndron angazhimit të tij në largimin nga skena politike të LSI-së. Çuaja për skrap e LSI-së, praktikisht projekt i përbashkët me Lulzim Bashën, po i tradhtuar nga Lulzim Basha, ishte ai që e ndau me demokratët domosdoshmërinë për ta çuar LSI-n për skrap, ishte ai që u betua që s'do ketë më matrapazlëqe me LSI-n, SHPK-ja e ku diun se çfarë, dhe sot është thjesht një aksioner në SHPK-n e katër ortakëve, ku ai është ortak minorancë faktikisht, se ortakët kryesor janë Thaliu dhe Ilir Meda. Ambasadorëve amerikan dhe britanik në Tiranë, Yuri Kim dhe Norman Duke, një përgjigje duke thënë se nuk është e nevojshme t'i kujtojnë detyrën ndaj ligjit të dekriminalizimit për të vendosur në listat e kandidatëve për deputet persona pa precedent penal në të shkuarën e tyre. Opozita e quan të dështuar taksën progresive, që sipas Lulzim Bashës ka sjellë vetëm korrupsion dhe padrejtësi. Kreu Demokrat siguroi se tatimi shesh 9% do të shlirojë ekonominë, duke sjellë më shumë të ardhurat për të gjithë. Bashka foli edhe për pandeminë dhe rindërtimin, dy procese që sipas tij po keq menaxhohen nga qeveria. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka mbrojtur taksën e shesht, e cila përbën një prej shtyllave të programit ekonomik të Partisë Demokratike, si rruga më e mirë për të ndihmuar biznesin e qytetarët.
Në një konferencë për mediat, Basha ka shpjeguar se plani PD-s ka të përllogaritura të gjitha kostot e opozita është e përgatitur ta realizoj sa po të fitoj zgjedhjet. Të paktën tani në ikje, fillon dhe i pranon disa nga dështimet e veta. Sigurisht që taksa progresive ka dështuar. Ka pasuruar oligarkët e ti, ka varfruar gjithë shqiptarët. Ka shkatruar shtresën e mesme, ka shkatruar vendet e punës, ka shkatruar klimën e biznesit, dhe kjo është një nga arsyet pse me taksën e 6-9% fiton Shqipëria, fiton shqiptarët, humbet vetëm dështimi i këtyre 8 viteve dhe një grusht shokësh të tij. Një ditë pas mbritjes në Shqipëri të vaksinave kundër koronavirusit, Basha ka akuzuar kryeministrin Rama se nuk ka një plan për pandeminë. Është dështim, sepse premtoi një tjetër gjë dhe në fakt nuk e realizoi, do ta pompoj me propagandë. Nuk i kam mbetur absolutisht asgjë tjetër përveç propagandës. Ne jemi në kontakt vazhdueshëm me gjithë institucionet ndërkombëtare për të mundësuar që pas 25 prillit Shqipëria me plane reale të përvishet sfidës së madhe të pandemisë. Në gjitha aspektet, në aspektin shëndetësor, duke përfshirë këtu dhe vaksinimin, dhe në aspektin ekonomik dhe social. Lideri i opozitës Basha ka artikuluar akuza për korrupsion në lidhje me procesin e rindërtimit, duke shpjeguar se çfarë do të bëjë ai nëse fiton zgjedhjet. Edhe tërmetin këta e kanë shfrytzuar për të vjedhur, si të babzitur. Me ne, kjo do të marrë fund, ne do të përshpejtojmë procesin. Pas mbritjes së 1170 dozave nga kompania Pfizer, kryeministri dhe disa nga mjekët morën një injeksionin e dytë. Edi Rama njoftoi se brenda Shkurtit pritet të vinë edhe 40.000 doza të tjera, ndërsa do të nënshkruhet marrëveshja me AstraZeneca. Ministria e Shëndetësisë u shpreh ndërkohë optimiste se gjatë këtij muaji do të nisë vaksinimi të moshuarve. Kryeministri Edi Rama ishte i pari që mori dozën e dytë të vaksinës këtë të martë në stadiumin kombëtar. Pas bërjes së vaksinës, Rama dha lajmin se deri në fund të këtij muaji do të vinë afro 40.000 doza të tjera nga kompania Pfizer. Kemi marrë konfirmimin nga Pfizer që në mesin e Shkurtit mbërrin 10.000 kusur dozat e parashikuara dhe brenda Shkurtit vinë edhe 30.000 e kusur dozat e tjera. Rama u tregua optimist për përmbushjen e skenarit të parë për vaksinimin e popullsisë për 14 muaj, pasi shtoi se jemi pranë finalizimit të kontratës me AstraZeneca. Ne jemi ndërkohë shumë afër një finalizimi të kontratës me AstraZeneca për një numër dozash të konsiderueshëm që do të vijë në dispozicion shpejt. Mendoj që kemi të gjitha arsyet të jemi optimist. Që plani ynë për të hyrë në vaksinim intensiv për qytetarët do të funksionoj, dhe që skenari i parë për të kryer vaksinimin në 14 muaj është një skenar plotësisht i mundshëm. Ministri i Shëndetësisë Gerta Manastirliu u shpreh se me ardhjen e dozave të tjera nga Pfizer brenda Shkurtit, do të nisë edhe procesi i vaksinimit të moshave të thyera në Brazilë. Me ardhin e dozave të tjera, do tjetë edhe vaksinimi kombinuar për të moshuarit që janë në shtëpitet të moshuarve, pra në qëndrat rezidenciale dhe kështu si pas planit ton të vaksinimit dhe në bas të prioriteteve të përcaktuar nga ekspertët, do të vijojmë vaksinimit. Edhe mjekët e infektivit të cilët u vaksinuan të parët në fillim të janarit, morën dozën e dytë të vaksinës pas kryeministrit. Tritan Kalo u shpreh se nuk ka patur efekte anësore pas marrjes së dozave. Kam qenë jam dhe do të jem shumë mirë. Avioni me 1170 dozat e reja të vaksinës anti-Covid nga kompania Pfizer mbërriti rreth orës 20:30 të mbrëmjes të së hënës. Në Vlorë është rritur numri të prekurve nga COVID-19, mjekët raportojnë për fluks të shtuar në urgjent, ku pas testimeve të shpejta një pjesë e qytetarve me simptoma rezultojnë pozitiv. Urgjenca e Spitalit Rajonal të Vlorës po përballet gjatë këtyre ditëve me një fluks të shtuar vizitash të pacientëve të prekur nga virusi SARS-CoV-2. Sipas mjekëve, çdo ditë paraqiten për ndihmë mjekësore 40 deri 50 qytetarë me shenja të ndryshme të infeksionit, prej të cilëve mbi 20 rezultojnë pozitiv pas kryerjes së testeve të shpejta. Vin
pacientë që nuk kanë vetëm pjesën e Covidit apo probleme shqetësime me pulmonet. Vinë edhe pacientë që kanë problematikat e tjera që mund të përballojnë shumë nga mjekët e familjes, duke u rrezikuar kështu që të marrin edhe Covidin këtu. Kemi pacient me oksigjen, me nivele oksigjeni goxha të ulta që na vinë, që kanë marrë ndoshta trajtim fillestar minimal, të dhëna ndoshta nga mjeku familjes, apo në farmaci, apo mjekim të marrë vetë, dhe pastaj vinë një gjendje goxha të rënduar. Si pas shefes e urgjencës e Vlorës, situata po shkon drejt përkejsimit pasi qytetarët nuk po zbatojnë më masat anti-Covid. Kjo ka ardhur edhe si pasoj e uljes e vigilencës e popullit të njerëzve. Masat mbrojtëse kanë filluar nuk po imbajnë më, shikoj që edhe maskat nuk mbajnë më, edhe në momentin e mbritjes në spital. Bluzat e bardha parashikojnë që në muajnë shkurt të ketë një rritje të ndjeshme të rasteve me Covid, si edhe të pacientve që do të kërkojnë trajnim të specializuar. Europoli kërkon vendeve anëtare për fshirjen edhe Shqipërinë që të godasin rastet e mashtrimit me testet anti-Covid. Të dhëna tregojnë se grupet kriminale falsifikojnë përgjigjet e tamponëve për të lejuar lëvizje në vende të ndryshme. Grupet kriminale dhe falsifikatorët po manipulojnë testet e COVID-19 për të dërguar drejt vendeve të Europës shtetat së ndryshëm. Alarmi është ngritur nga Europol, ku përmes një shkrese përfshirë edhe Shqipërinë, u ka kërkuar vendeve antare hetim të mëtejshëm për këto mashtrime. Si pas Europol, këto grupe kriminale po falsifikojnë testet duke nxjerrë të gjitha përgjigjet si negative në mënyrë që qytetarët të mund të lëvizin nga një vend në tjetrin. Ky falsifikim bëhet përmes shumave që variojnë nga 150 deri në 300 euro. Para pak ditësh, policia e Tiranës arrestoi 4 pronarë të agjensive turistike, të cilët përmes mashtrimit kishin falsifikuar këto teste duke dërguar qindra qytetarë kryesisht në Gjermani. Shuma e përfituar për çdo qytetar ishte afër 600 euro. Raste të tilla mashtrimi janë shënuar edhe në vendet evropiane si Itali, Greqi, Francë dhe Mbretëri e Bashkuar. Dhjetë mijë student kanë nënshkruar peticion për hapjen e auditoreve për seminare, praktika edhe punë laboratorike. Firmat janë dorëzuar këtë të martë në Ministrinë e Arsimit me kërkesën për të kthyer fizikisht në fakultete edhe për realizimin e provimeve. Mira student kundërshtojnë provimet online, pasi sipas tyre krijon pabarazi. Ndërkaq, Komiteti i Ekspertëve ka deklaruar një ditë më parë se po shqyrton situatën së bashku me Ministrinë e Arsimit për hapjen ose jo të auditoreve dhe do të ketë një vendim brenda kësaj jave. Situata e përmbytjeve në Shkodër është rënduar gjatë orëve të fundit. Fshati i Obot është thuajse tërësisht izoluar, ndërsa rrezikohet dëmtimi i argjinaturës së lumit Buna. Rreshtet e dendura të shiut kanë përkeqësuar situatën në qarkun e Shkodrës. Sipërfaqja e përmbytur në këtë zonë ka shkuar në 3500 hektar tokë bujqësore, ndërsa është rritur ndjeshëm niveli i ujit në njësinë administrative të Dajçit. Banorët thonë se ndihen të friksuar pasi nga prurjet e shumta rrezikon çarja e argjinaturës së lumit Buna. Kemi edhe bim dekorative, të cilët i shihni vetë, fakti tregon vetë ja. I kena në ujit është 4 javë. Normale se dëmton, kalon një periudhë kohë dhe ata vinë dekompozitohen edhe nuk ecin më përpara, ata nuk bëhen më për treg. Asta ka ardhur kush me natë vetë, a jena gjallë, a kena dek. Ku a shteti? Ku janë taksat e shqiptarëve, ku janë shteti për këtë punë dhëtë nëllën, situatat shtira. Edhe në njësin administrative Ana e Malit, niveli ujit vazhdon të rritet. Ndërko, fshati Obot është izoluar totalisht. Problematike vazhdon të mbetet situata në fshatrat Murqin, Malkuq dhe Bilajt të Fushkrujës, ku 10 hektar tokë janë nën pushtetin e ujit. Nga prurjet e shumta të lumit ishëm, në këto zona rrezikohen edhe disa banesa. Si rrjedhoje rreshjeve të dendura të shiut, përmbytje ka patur edhe në qytetin e Durrësit. Problemet të shumta u shkaktuan në zonën e stadiumit, si edhe në rrugët Mujo Ulqinaku, Hysen Mushketa dhe Jahja Balhysa. Niveli ujit shkoi në disa centimetra duke i bërë këto akse për disa minuta të pakalueshme, si nga automjetet, ashtu edhe nga kalimtarët. Shkaku bë bllokimi i pusetave.
Kjo është një situatë e përsëritur, por autoritetet ende nuk kanë marrë masa konkrete për evitimin e përmbytjeve. Afro 2000 banorë të tre fshatrave në Malish kanë betur pa rrugë, kjo pasi segmenti prej 3 kilometrash është dëmtuar si pasojë punimeve të bashkisë për rrjetin e kanalizimit. Mungesa e infrastrukturës rrugore ka bërë që banorët e fshatrave Kakaç, Shites dhe Çaushli të bashkisë Malish të dalin këtë të martë në protest. Banorët thanë se rruga prej 3 kilometra që i lidhë ata me aksin nacional Pogradec-Korç është bërë e pakalueshme, pasi ka prezencë të madhe balte. Si pas tyre, shkak për degradimin janë bërë punimet e kryera nga bashkia për hapjen e kanalizimeve të ujrave të zeza. Ne kemi 30 vjetë që është kjo gjendje. Asë një lojë, ta që do dalin dhe fëmijit nga shkolla të bëjmë pribret. Asë një lojë rrugë të bërë, asë një lojë kanali. Rruga këtu është skandal. Juve nuk kini parë asgjë akoma kur i thonë se rruga ka e më keqë. Po që në këtë gjendje që tha edhe krye plaku që u bënë ujrat e ujë pishëm edhe ujrat e zeza nuk janë futurit gjithë fshati në ujrat e zeza. Unë nga sot nuk do të ndalë protestën, do mbush qeskat me balte, do t'ja u shpjeg kryetarve atë në përzyra, të shkojnë si jetojmë neve. Kemi 30 vjetë që hendemi për balët, nuk dalim do të asë me makinë. Rruga i shërben rreth 2000 banorve, ndërsa e njëjta problematik hase dhe në shumë fshatrat të tjerë të bashkisë Malish. Personat që ekzekutuan shkëlzen kastratin në fyrë besohet se janë vrasës profesionist. Burimet policisë thanë se ata kishin organizuar atentatin deri në detaj, duke zhdukur të gjitha gjurmët. Policia ende nuk ka arritur që të identifikoj apo të zbuloj detajet e reja në lidhje me autorët që ekzekutuan paraditën e së hënës në fjerë shkëlzen kastratin. Baba i 4 fëmijëve, mbeti i vrarë në një atentat mafioz në hyrje të qytetit, ndërsa autorët e krimit mbeten ende të pa identifikuar. 42 vjeçari u vra teksa po ecte me automjetin e ti. Pas ekzekutimit, trupi i pajet që ndroi më shumë se 60 minuta në automjetin tip Mercedes-Benz. Djegja e armës dhe të automjetit tip Range Rover, që u përdorën në këtë krim, kanë ngadalësuar hetimet dhe zbardhjen e plotë të ngjarjes. Burimet shtojnë se dyshohet se vrasësi të jetë profesionist, pasi ka arritur që të zhduk gjurmët e krimit. Kastrati u vra me një armë zjarri tip Scorpion me silenciator. Plumbat e kanë goditur 2 herë viktimën. Pas ekzaminimit të trupit, rezultoi se një plumbe ka prekur në pjesën e kraut, ndërsa tjetri në kokë. Pas ngjarjes janë shoqëruar në policinë e fjerit dhe janë marrë në pyetje dëshmitar okular. Ndërkohë janë sekuestruar edhe pamjet e kamerave të sigurisë të bizneseve në këtë zonë, që mund të ndihmojnë në zbardhjen e ngjarjes. Mbi 100.000 qytetarë kosovarë të diasporës kanë nisur të shprehin vullnetin e tyre për zgjedhjet e parakoshme. Ka sot e deri në datën 12 shkurt, ata do të votojnë me postë në vendet ku jetojnë. Nga kjo e martë, deri më 12 shkurt, 101.839 qytetarë të regjistruar nga diaspora do të munden të votojnë me postë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përmes një memorandumi bashkëpunimi, do të koordinohet me Prokurorinë e Shtetit, Policinë, Këshillin Gjyqësor, Panelin Zgjedhor për Ankesa dhe Parashtresa, si dhe Komisionin e Pavarur të Medjave për të garantuar mbarvajtjen e procesit. Bashkëpunimi ndërinstitucional është i domosdoshëm për të shërbyer zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Me sfidave të shumta, përfshirë këto edhe kohën e shkurtër, KQZ është duke u përkushtuar maksimalisht në përmbushjen e detyrave që dalin nga Kushtetuta dhe ligji në fuqi për zgjedhjet e përgjithshme. Gjithashtu ka nisur procesi i identifikimit për votuesit e infektuar me koronavirus. 200 ekipe të lëvizshme do të jenë në dispozicion më 14 shkurt në mënyrë që të mundësohet vota e tyre, e cila do të llogaritet me kusht. Nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka ftuar misionin e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë që të ndihmojë në procesin zgjedhor në 4 komunat me shumicë serbe në veri të vendit. Institucioni konsideron se janë arritur kapacitetet e mjaftueshme për të mbikëqyrur dhe organizuar vetë këto zgjedhje.
Marrëveshja e Kosovës me Izraelin është kundërshtuar nga Bashkimi Evropian, zëdhënësi i Komisionit është shprehur se vendimi për hapjen e ambasadës në Jeruzalem dëmton përpjekjet për integrimin. Bashkimi Evropian ka reaguar ashpër ndaj vendimit të Kosovës për të hapur ambasadën në Jeruzalem, duke e konsideruar një hap mbrapa në rrugën e integrimit. Zëdhënësi i Komisionit Evropian për politikën e jashtme, Peter Stano, ka deklaruar se Kosova ka devijuar nga parimet e Unionit. Vendimi i Kosovës për të hapur një ambasadë në Jeruzalem është për të ardhur keq sepse në thelbe devijon vendin nga pozicioni i Bashkimit Evropian. Unioni mbetet shumë i qartë në këtë çështje. Zgjidhja e fundit mbi statusin e Jeruzalemit duhet të përcaktohet përmes dialogut mes Palestinës dhe Izraelit. Qëndrimi i Bashkimit Evropian nuk ndryshon. Ne presim që Kosova të veprojë në përputhje me angazhimet që ka marrë përsipër. Duke folur për ngërçjen në liberalizimin e vizave dhe mungesën e delegacionit të BE-s në Kosovë, Stano thotë se nuk janë përmbushur kushtet dhe nuk ka unitet mes vendeve të Unionit për njohjen e Kosovës. Kosova e ka përcaktuar integrimin në Bashkimin Evropian si prioritet strategjik për të siguruar qytetarëve të saj një jetë më të mirë. Prandaj është një pritshmëri logjike nga vendet anëtare që të veprojnë në përputhje me parimet dhe politikat e BE-s. Nëse nuk përmbushen kushtet, as nuk mund të ndërrohet për ambicien e bashkimit me vendet anëtare. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Kosovë mungon sepse nuk ka ende unitet mes vendeve për ta njohur. Është një vendim që i përket atyre. Ndërkohë, ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vlora Qitaku, i është përgjigjur kritikave duke thënë se Bashkimi Evropian është treguar indiferent ndaj Kosovës dhe nuk gjendet në pozicionin për të kërkuar llogari. Volejbolli pritet të nisë fundjavën tjetër pasi Ministria e Shëndetësisë dha dritën e jeshile këtij sporti. Drejtuesit e federatës shpjegojnë për Vizion Plus protokollet që do të ndiqen në rast se njëri nga sportistët rezulton pozitiv me COVID. Pas basketbollit edhe volejbolli mori dritën e jeshile për rifillimin e aktivitetit në parket. Pas afro 11 muajsh pushim, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale pranoi kërkesën e federatës dhe me anë të një shkresë zyrtare shpalli vendimin. Tani e gjithë vëmendja është se si do të zhvillohet ky kampionat. Sekretari i përgjithshëm i federatës, Alban Vokopola, tregon për Vizion Plus situatën në të cilën gjendet ky sport. Është rishikuar e gjithë formula e kampionateve. Përdoret një sistem që quhet sistemi Serpentinës, i cili bën shpërndarjen e ekipeve në grupe, duke u bazuar tek klasifikimi i fundit që ishte ai i kampionatit të kaluar. Ne mendojmë që data e fillimit mund të jetë java tjetër ose fundjava tjetër që përkon me 13-14 shkurtin. Vokopola shpjegon dhe protokollet që do të zbatohen në çdo ndeshje për të ruajtur sigurinë e lojtarëve. Distancimi social, masat higjieno-sanitare e tjera, ne do të shtojmë edhe disa, të themi, vetë deklarime, vetë certifikime të lojtarëve, të zyrtarëve që quhen arbitrat, supervizorët, të cilët do të bëjnë një vetë deklarim që nuk kanë pasur kontakte me njerëz që kanë pasur COVID, nuk kanë pasur ditët e fundit simptoma. Në momentin që ka një subjekt që është subjekt i infektuar me COVID, do të trajtohet, do të izolohet më njëherë. Sekretari i federatës bën një koment edhe për aktivitetet ndërkombëtare. Për fundimin e kampionatit, ekipi kombëtar i të meshkujve do të grumbullohet për të përgatitur për eliminatorat e kampionatit evropian, të cilat janë në fillimin e majit, kështu që nuk kemi as kohë, do të jetë në 10 ditë, 2 javë përgatitje dhe do të marrim pjesë në eliminatorat e kampionatit evropian. Gjë që na bën që neve të përfundojmë dhe të respektojmë këto afate. Aktiviteti i volejbollit u ndërpre më datën 9 mars, kur u zbulua dhe rasti i parë me COVID-19. Shqipëria ishte e vetmi vend në rajon dhe Europë që nuk lejonte zhvillimin e lojrave me dorë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë, klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë Facebook. Vazhdojmë këtu, miropafshim.